Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Hovenier, ka kërkuar që Kosova duhet marrë parasysh shqetësimet e tyre në rast se dëshiron vazhdimin e përkrahjes së SBA-s. Hovenier në një intervistë për Zërin e Amerikës ka thënë se nëse Kosova vazhdon të hezitojë për të përmbushur kërkesat e SBA-s, do të ketë ngjecje dhe pasoja. Kosova mund të përparojë vetëm me ne, dhe me ne nënkupton se duhet të jetë ndjeshme ndaj shqetësimeve tona. Nëse Kosova përmbush detyrimet e saj, do avancoj. Nëse hezitojnë të përmbush detyrimet, do të ngecet. Rruga e Kosovës drejt të ardhmes është përmes zbatimit të këtyre detyrimeve, deklaroi ambasadori amerikan, duke shtuar se kërkesat që po i parashtrojmë Kosovës për të përmbushur detyrimet nga marrëveshjet bazë janë në dobi të saj, e ndihmojnë shtetin të jetë më efikas dhe më i përgjegjshëm ndaj shqetësimeve të një pjese të qytetarëve të saj, ka thënë Hovenier. A gjithashtu ka deklaruar se nuk beson se do të ketë një moment kur Amerikanët nuk do të mbështesin njerëzit dhe projektet e Kosovës, por që kjo si pas ti nuk e lejon një qeveri të bëjë atë që do. Thuhet se Kosova është vendi më pro-Amerikan në botë, por mendoj se dhe Shtetet e Bashkuara janë vendi më pro-Kosovë në botë, por kjo nuk do të thotë se një qeveri e caktuar mund të bëjë çdo doj. Nuk do të thotë se një qeveri e caktuar mund të marrë vendime politike për të cilat ne besojmë që minojnë atë që po mundohemi të arrijmë së bashku, që është integrimi në strukturat europiane dhe euroatlantike, afrimi drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, antarësimi në NATO, antarësimi në Këshillin e Evropës, potencoj ambasadori, teksa dhe vlerësoj se ndonëse ka patur sfida të shumta në raportet mes Kosovës dhe SBA-s, të shumta kanë qenë dhe bashkëpunimet. Nuk është sekret, as mister nuk është. Jemi përballur me sfida me disa nga vendimet politike të qeverisë Kurti. Kam folur shumë për këtë çështje, por kemi edhe disa fusha të tjera të rëndësishme bashkëpunimi. Kem punuar shumë në aspektin e energjisë. Marrëveshjet kanë të bëjnë me çështje e cila është mënyra më e mirë për të përmbushur vizionin e një shteti multietnik. Si të mbrojmë sa më mirë komunitetet pakic në Kosovë dhe si t'u japim përgjigjen më të mirë shqetësimeve të tyre, theksoi Hovenier.